Mirëmbrëma të gjithëve. I ftuari i sotëm është ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zoti Arvizu. Zoti ambasador, mirëmbrëma, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë te pjesë. Mirëmbrëma, zoti Babaramo. Thanks for having me here. Really appreciate the invitation. Do doja ta nisim bisedën nga raporti i Departamentit të Shtetit për gjendjen e të drejtave të njerëzit në Shqipëri. Po dhe më tej sepse është një përshkrim i gjithë situatës në vendin tonë. Krahasuar me një vit më parë, duke i referuar këtij raporti, Shqipëria ka bërë hapa para apo hapa pas? Well, as you know, the State Department's Human Rights Report is a congressionally mandated report. We do it for every country in the world. It's a very long document. Është një dokument shumë i gjatë dhe shumë i përfshirës dhe përfshin shumë fusha. And it takes into account shumë faktorë të ndryshëm. Mendoj që përcilindoj që në raporti dhe krahason me vitin e kaluar do të vërej disa zona në cilat ka pasur përmirësime. Njëra që më vjen ndërmend është trajtimi i dhunës në familje, të drejtat e LGBT-ve, për shembull disa shembuj që më vjen ndërmend, si dhe disa zona në cilat ka pasur regres, si dhe disa zona në cilat nuk ka pasur ndryshim. Kështu që është e vështirë që të mund të bëhet një karakterizim i përgjithshëm. Mendoj që më keni dëgjuar që të them më parë, lidhur me shqetësimin që unë kam dhe që Washingtoni ka, që për ndoshta një kombinim arsyesh reforma, lëvizja e reformave këtu në Shqipëri, duket sikur ka ngecur në vend paksa. Të gjithë dëgjojmë për problemet bazë, korrupsioni, kultura e pandëshkueshmërisë, problemet veçanërisht me gjyqësorin, institucionet e politizuara. Kështu që me të vërtet nuk ka pasur shumë progres në zgjidhjen e këtyre fushave thelbësore. Nuk besoj që është përgjegjësia e një personi, por është një përgjegjësi që ndahet dhe për një mik të Shqipërisë është vërtet frustruese tek shoh këtë përparim të ngecur në zbatimin e këtyre reformave. Në raport thuhet se korrupsioni ka përfshirë të gjitha degët e qeverisë. Ndërkohë qeveria beson tek një proverb popullor i cili thotë se uji nga lart rrjedh i kulluar, po ndotet poshtë. Ju e besoni këtë? Dhe më konkretisht, duke ju referuar raportit, cilët janë zyrtarët e lartë më të korruptuar? Për t'ju përgjigjur pyetjes suaj të dytë, së pari, raporti është hartuar në një formë të tillë që përmbahet nga veçimi i individëve. Padyshim disa persona janë më përgjegjës se të tjerët, por qëllimi i raportit është që të përshkruaj trendin, prirjet, zhvillimet institucionale. Proverbi është interesant, fjala e urtë është interesante. Nuk e kisha dëgjuar këtë më parë. Mendoj që është e drejtë që të thuhet që problemet e korrupsionit dhe kultura e pandëshkueshmërisë në Shqipëri, këto janë me të vërtet çështje shumë të rrënjosura. Dhe është e kuptueshme, arsyeshme që të presësh që çfarëdo lloj qeverie që të jetë në pushtet, që ajo ka përgjegjësinë kryesore për të hartuar politika, për të zbatuar legjislacionet, për të bërë gjëra të tjera në mënyrë që të ketë përparim. Kështu që në këtë kuptim është e drejtë që të caktohen disa përgjegjësi qeverisë, por nuk është vetëm përgjegjësi e qeverisë, ka shumë përgjegjësi për qenë me drejt për drejt, zoti ambasador. A ka treguar me kryeministri Berisha, i cili erdhi në pushtet 8 vjet më parë me flamurin e antikorrupsionit dhe të duarve të pastra. Pra, a ka treguar kryeministri Berisha vullnet për të luftuar këtë fenomen?
dhe 2 muaj para mbylljes së mandatit të tij, mund të themi se kjo qeveri ka dështuar në luftën kundër korrupsionit apo ka ende shpresa se gjendja mund ndryshojë? Sigurisht nuk kam qenë këtu në fillim ose në kampin e mëparshëm, e di që ka qenë në fushatën e mëparshme zgjedhore, e di që ka qenë një slogan kyç i asaj fushate, besoj që si çdo qeveri, disa hapa janë ndërmarrë. E di që për shembull në fushën e politikave të investimeve, ato qendrat me një sportel të vetëm ka qenë një përpjekje për të mund të zvogëluar një pjesë ndërmjetëse, pra kjo është diçka pozitive, por në përfundim mendoj që kjo është diçka që votuesit shqiptar duhet ta vendosin me 23 qershor. Por ndërkohë duke ju referuar raportit. Meanwhile referring to the report. Korrupsioni është në nivelin më të lartë se një vit më parë apo në nivel më të ulët? E dini që është vërtet e vështirë që të mund të jepet një thënie e përgjithshme. Mendoj që ka ngecur në vend, që nuk është gjë e mirë, sepse kur nis nga një bazë më e ulët, edhe nëse gjërat nuk përkeqësohen, përsëri gjërat duhet të përmirësohen. Është tamam si ekonomi të caktuar, për shembull nëse është një ekonomi si Japonia, Shtetet e Bashkuara dhe rritja është 1 ose 2%, nuk është shumë, por është një ekonomi e madhe dhe gjithashtu mund të ketë lëkundje. Por nëse je një ekonomi në zhvillim, ndonse 1-2% rritje nuk është keq përballë recesionit global ose vështirësive. Përsëri duhet ecet më mirë se sa 1-2%. Kështu që për një vend në zhvillim, rritja në fushën e 5-6% është ajo që nevojitet në mënyrë që të ecet përpara. Duke ju referuar gjithnjëherë raportit të Departamentit të Shtetit, në raport thuhet se pjesa më e korruptuar është drejtësia në Shqipëri. Shumica qeverisëse akuzon për këtë gjendje drejtuesit e mëparshëm të Këshillit të Lartë Drejtësisë, presidentin Topi dhe zotin Spahiu. A kanë të drejtë përfaqësuesit e qeverisë kur shfaqsohen në këtë mënyrë? In this way. So what I mean, just for my so some people are Për ta saying that kuptuar dhe një herë më mirë, disa persona po thonë që presidenti Topi dhe zoti Spahiu për shkak të pozicionit të tyre në Këshillin e Lartë të Drejtësisë kanë përgjegjësinë më të madhe për këtë? Don përfaqësuesit e qeverisë thonë se për këtë gjendje të drejtësisë fajtori janë zoti Topi dhe zoti Spahiu, si drejtues të Këshillit të Lartë të Drejtësisë deri para një viti. I don't think that's a very strong argument at all. Again, I'm not really in a position to assess how effective they were in their positions. As I said, I think por sikurse e thash, nëse diçka është e kudogjendër, sikurse korrupsioni në gjyqësor, mendoni ka probleme të tmerrshme me gjyqësorin këtu, ka shumë përgjegjësi, ka boll përgjegjësi përpara. Kështu që nuk jam në një pozitë për të thënë që zoti Topi, zoti Spahiu nuk kanë përgjegjësi fare. Sërish nuk jam në një pozitë për ta thënë këtë, por ndihem komod të them që situata e gjyqësorit sot nuk është për shkak të këtyre dy zotrinjve. Korrupsioni i gjykatësve. A ka një mbështetje, një suport politik për të qenë më i drejtë për drejtë? Në qoftë se një gjykatës ose një trup gjykuese jep një gjykim që nuk është në favor të opozitës, por është në favor të shumicës qeverisëse, a ka raste kur një vendim i tillë është një licencë për të bërë korrupsion?
Based on my experience and speaking with people, dhe duke biseduar me njerëzit, nuk mendoj që mund të vihet në pikë pyetje që gjyqësori shumë i politizuar. When making judicial pronouncements, verdicts, a lot of factors that have nothing to do at all with justice go into these decisions. I feel really bad because I think that a lot of justices individually are good people. Most of them are extremely intelligent, probably në shkollën e cilën edukuar, por vërtet është e dëmshme që 2 vite radhës unë kam pasur privilegjin që të flas në shkollën e magjistraturës. Kështu që këta janë persona që do të jenë gjykatësit të rinj, prokurorët e rinj dhe i sheh ata dhe ata përfaqësojnë talentet më të mira të reja në Shqipëri. Dhe e di që ata po hynë në një sistem shumë të vështirë. Dhe kemi pasur disa gjyqtarë amerikanë që kanë ardhur këtu dhe i kanë ndihmuar për të mësuar disa prej kurseve për ta. Dhe që një gjyqtar amerikan vjen nga një sfond të jetë ndryshëm. Dhe kam theksuar këtë javën e kaluar, kam qenë në shkollën e magjistraturës që në Shtetet e Bashkuara. Nuk ka rëndësi nëse jeni senator Shtetet e Bashkuara, ose një shofer kamioni, ose një shtëpiake, nëse ti përpiqesh që të ndikosh në rezultatin e një çështje duke marrë në telefon një gjykatës ose duke i dhënë një zarf një gjyqtari, ky është një problem serioz, sepse ti je duke ftuar pasoja shumë serioze pavarësisht se cili je. Dhe vërtet shpresoj që në Shqipëri do të kishe pasoja serioze për këto, por trishtueshëm e dim që ky nuk është rasti. Disa njerëz më kanë thënë që është thjesht çështje mbijetese. I kam thënë këtyre të rinjve, vajzave dhe djemve të rinj që ju keni bërë një zgjedhje, që të ndiqni këtë fushë, që të bëheni gjyqtar, që të bëheni prokuror. Dhe unë e kuptoj se sa e vështirë është kjo, por ju e keni bërë këtë zgjedhje. Dhe ju mund të sillni ndryshim, secili individ mund të bëjë ndryshim. Tha donë që ka pasur donë edhe deklarata dhe qëndrime politike nga gjykatësit. Ajo me fundit që më kujtohet mua është pas vendimit për gjyqin e 21 janarit. Dhe u befasuam të gjithë donë, sepse gjykatës që të bën një deklarat kundër deklaratës së ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne të gjithë gjykuam donë që ata as në ëndrrën e tyre më të guximshme nuk do ta kishin menduar. Ju, si e pritet atë deklaratën e tyre? Well, I was surprised by a lot of things that day. Habitur nga shumë gjëra atë ditë. Including the Integration Minister's Facebook page. Edhe faqen e Facebookut të Ministres së Integrimit, që kishte gjithashtu disa komente në të. I can see why some people were happy. Mund ta kuptoj se përse disa persona nuk kanë qenë të kënaqur me atë deklarat, pasi gjithashtu nuk ka qenë një deklarat personale e lëshuar prej meje, por ka qenë një deklarat e cila është koordinuar dhe miratuar dhe nga Washingtoni, është një deklarat që e ka bërë shumë të qartë pozicionin tonë, që ne vërtet ishim të shokuar nga verdikti, sepse e ndjem që në bazë të fakteve që ishin prezantuar, përfshirë dhe faktet që ishin prezantuar prej prokurorit që ka rezultuar nga analiza e ekspertizës nga laboratori i FBI-s, që është më i miri në botë, që ka pasur vërtet një çështje të fortë. Kështu që sërish u përket gjyqtarëve dhe gjykatave që të lëshojnë verdiktin, dhe jam i kënaqur që prokurori i përgjithshëm vendosi që ta apelojë këtë çështje. Por ka qenë sigurisht ndjesia nga ana e Shtetit të Bashkuara që në vijim të 21 janarit ne kemi bërë gjithçka që kemi mundur për të përpjekur në mënyrën tonë të vogël që të shihnim që drejtësia të shërbehej në këtë rast, në këtë çështje. Pra, ne na u kërkua asistencë, nuk u vullnetarizuam ne,
por ne, zyra e prokurorit të përgjithshëm të asaj periudhe, na u afrua për këtë, kjo gjë u miratua nga Ministri i Drejtësisë dhe nga Kryeministri. Kështu që mendova që ishte pak to suggest that the United States was interfering. Që ishte vërtet pak e çuditshme që disa njerëz thanë që Shtetet e Bashkuara po ndërhyrnin në çështjet e brendshme të gjykatave. Çfarë ndërhyrje? Ne na kërkua që të ndihmonim dhe kjo është ajo që ne bëm. Dhe ky ishte verdikti që u lëshua. Jo, nuk ka asgjë për që kërkoj ndjes. Sigurisht, askush nuk, jo të gjithë ndjen në këtë mënyrë, po Shtetet e Bashkuara ndjen që kjo ishte gjëja e duhur për të bërë, për të shprehur në atë periudhë. Dhe ne qëndrojmë asaj që kemi thënë në formën asaj deklarate atë ditë. Nuk ishte vetëm Ministria e Integrimit Bregu. Ishte edhe Ministri i Drejtësisë zoti Halimi, i cili gjithashtu bëri një deklarat ku tha domun që nuk duhet ndërhyjmë në vendimet e gjykatave, aludoi dhe për një incident që sipas tij ka ndodhur në muret e një ambasade. Duke pasur parasysh gjithë të, a mendoni se ke një diçka e koordinuar dhe ndoshta mund të ishte kryeministri? I didn't find those statements particularly helpful, but as I said, I'm glad that por dua të them që jam I kënaqur që prokurori I përgjithshëm vendosi të apeloj çështjen dhe le të shohim se si do të vendosë gjykata e apelit. Pas asaj deklarate që bët për gjyqin e 21 janarit, duket se ka një perceptim në publik që marrëdhëniet tuaja me këtë shumicë qeverisë nuk janë ato të një viti më parë, dhe ato po shkojnë në rrugën e paraardhësit tuaj, zotit Withers. Again, it's hard to compare. Është e vështirë të krahësohet. I mean, I feel that my relationship marrëdhënia ime with key officials in the me zyrtarët kyç në qeveri janë të mira, janë të mira për atë që mua më duhet të bëj si përfaqësuesi personal I presidentit këtu. Dhe gjithashtu I kam thënë në person disa prej tyre, të paktën për një Amerikan, shenja e një misie të mirë, e një partneriteti të mirë është që ndonjëherë miq, ndonjëherë partnerët duhet të bien dakord që të mos bien dakord. Dhe ndoshta unë nuk kuptoj mjaftueshëm për kulturën shqiptare, por në Shtetet e Bashkuara mund të ketë armiq të hidhët politik, për shembull senatori Jesse Helms nga edhe ka pas vërtet shumë konservativ dhe pikpamje shumë të forta dhe ndonjëherë ai ka qenë së bashku me senator nga ana e palës demokratike, ata vërtet kanë luftuar me një jetë si Macja Menin, por kur ai vdiq dhe në funeralin e tij kishte shumë persona që kishin there was a certain respect for the person, even though it seemed like 99% of the time they were opposed to each other. Ata ishin kundërvënë njëri tjetrit për shkak të ideologjisë. So, you know, as an American, kështu që si Amerikan, don't take anything personal. Nuk marr asgjë personale, mendoj që miq duhet bien dakord që të mos bien dakord, por gjithsesi mendoj për të gjitha zonat në të cilat bashkëpunojmë. Dhe ky bashkëpunim ka qenë I shkëlqyer në të gjithë këndvështrimet, veçanërisht në fushën e politikave. Ne jemi të gjithë të kënaqur me lajmin që ka ardhur gjatë 2 ditëve të fundit, që ne vintim procesit të gjatë, të udhëhequr nga BE-ja për me inkurajim të fortë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që Prishtina dhe Beogradi ishin në gjendje që të arrinin një marrëveshje historike dhe kjo vërtet është një rast për një festim të madh në Shqipëri, në Kosovë, dhe do të mendoj ndoshta edhe në Serbi, por jo vetëm në këto vende, por në të gjithë rajonin. Sigurisht dhe në Shtetet e Bashkuara për personat që ndjekin këtë pjesë të botës është vërtet një marrëveshje historike. Kështu që ka shumë
zona në të cilat bashkëpunimi ynë është vërtet i shkëlqyer dhe vërtet ndihemi privilegjuar dhe me fat që jam ambasador amerikan në një vend ku ka vërtet kaq shumë përputhje dhe kaq shumë bashkëpunim dhe mendjet përbashkëta në çështje caktuara. Ndoshta në çështje tjera kur nuk kemi ndryshim mendimi, sigurisht që ka, por mendoj që është e kuptueshme. Unë e kuptoj se përse njerëzit ndoshta mund të përqendrohen në ndryshimet, por në përgjithësi do të thoja që marrëdhëniet janë të shkëlqyera dhe vërtet jam krenar që jam pjesë e kësaj. Por do të ktheheshim tek raporti. Në raport flitet se institucionet janë thellësisht partijake. Mund ta ezauroni këtë akuzë me detaje, me fakte. Cilat institucione? Well, Albania is a young democracy. Shqipëria është një demokraci e re. Dhe mendoj që disa gjëra që ne si amerikani marrim për të mirëqenia janë institucionet e pavarura. Dhe kjo pavarësi, ky integritet, kjo liri nga ndërhyrjet e jashtme nuk është diçka në fakt që e gjejmë këtu. Është diçka e rrënjosur këtu sikur se duhet jetë. Për shembull, Komisioni Qendror i zgjedhjeve është diçka që më vjen ndërmend. Dhe mendoj në kohë caktuar institucioni i presidencës është diçka tjetër që më vjen ndërmend. Gjithashtu çështja e shërbimit informativ, por edhe organet e vetë qeverisjes. Por kjo pasqyron, mendoj, një problem strukturor dhe besoj që keni dëgjuar njerëz që flasin këtë për mungesën e një shërbimi civil këtu në Shqipëri. Dhe këtë kemi parë edhe me zgjedhjet. Kur LSI-ja u largua nga koalicioni, nuk e di gjerësinë e kësaj, por e di që shumë persona kanë humbur vendet e punës. Sërish, si një amerikan është pak e vështirë për ta kuptuar këtë, sepse në sistemin tonë ne kemi një sistem të përzier në nivele të caktuara të larta, pozita të larta janë persona të caktuara politikisht, por pjesa më e madhe është një shërbim profesional, pra shërbimi civil. Janë punonjësi që punojnë për qeverinë që qëndrojnë në pozicionet e tyre të punës pavarësisht se kush vjen në pushtet. Po këtu sigurisht numrat të mëdhenj njerëzish përfshirë dhe shoferë, zonjat që janë marrë me pastrimin, pastruse të gjithë, pra këta kanë humbur vende pune. Ndërsa Shqipëria vazhdon evolucionin demokratik, do të ishte mirë që të lëvizej nga ky model, të largoheshim nga ky model, por është një shembull i ndryshëm, por besoj që tregon se si ky koncept i politikës duket sikur vërtet pushton çdo aspekt të jetës shqiptare dhe nuk mendoj që është një fenomen i shëndetshëm. Nëse ju kuptova sakt, ta donë që presidenca dhe shërbimi informativ janë institucione partijake. Ju kuptova sakt? I think, it's natural. Mendoj që është e natyrshme nëse do flasim për shembull për shërbimin informativ. Po i shërben shtetit duke e mbajtur shtetin të lirë prej njerëzve që do donin ta dëmtonin shtetin. Kur president Topi ka qenë në postin e tij, ka qenë në qartë që ka pasur friksione mes tij dhe zyrës së presidentit dhe zyrës së kryeministrit, e di si fakt që ka pasur disa persona, disa prej miqve të mi në opozit, që ndoshta kanë qenë të kënaqur që e kanë parë këtë, ose ndoshta jo të pakënaqur që e kanë parë këtë, sepse janë kundërvënë forcisht kryeministrit dhe kanë qenë konsekuent në treguarit e njerëzve që vërtet isha i trishtuar nga kjo gjë, sepse është diçka e pafat kur ka një fërkim në këtë nivel, sepse në të vërtetë ata duhet të punojnë së bashku. Ata duhet të punojnë së bashku për interesin e përbashkët dhe jo se do duhet binë dakord gjatë gjithë kohës, dhe këtu në fakt flasim për pavarësinë e institucionit.
Kryeministri ka një punë shumë të vështirë që është kryeministri i cili drejton qeverinë, por gjithashtu është presidenti i cili është kreu i shtetit. Dhe në Shqipëri ka përgjegjësi të caktuara unike, të cilat shkojnë me të qenit në postin e presidentit, veçanërisht në lëmin gjyqësor. Kjo është diçka që është pak shqetësuese, sepse pavarësia e këtyre institucioneve. Ajo që do të nënvizoja është ajo e Komisionit Qendror të zgjedhjeve dhe jam i sigurt që do të flasim pak më shumë për këtë. Por raporti të drejtave të njeriut të cilit ju i referoheni ka qenë për vitin kalendarik 2012 dhe një episod ose një rast specifik në cilin kemi folur në të ka qenë referendumi për mbeturinat, ku dukej për një vëzhgues neutral, asnjënës që forcat politike kanë qenë në punë, të cilat ndaluan ose e mbajtën atë rast që të prezantojë njerëzve në formë në një referendumi. Ju e uruat presidentin Nishani. Këto shqetësime kur ju kanë lindur? Para zgjedhjes së tij, si një ministër i Partisë Demokratike që kalon në zyrën e kryetarit të shtetit, apo më pas gjatë ushtrimit të detyrës tij? E kuptoj pyetjen tuaj dhe nuk dua që të egzagjeroj shqetësimin. Para së gjithash, e njihja presidentin Nishani kur ka qenë ministër i brendshëm, kur ka qenë ministër i drejtësisë, dhe mendoj që është vërtet një njeri i nderueshëm. Dhe mendoj që ai vërtet më intereson ky vend edhe njerëzit e këtij vendi. Por sërish, kthehemi tek pika, nuk ka lidhje shumë me njerëzit, se sa sigurisht njerëzit bëjnë ndryshimin. Dhe unë nuk po them, sepse njerëzit duhet të pranojnë përgjegjësitë. Unë pranoj përgjegjësitë për çdo gjë, çdo ditë për atë që unë bëj. Por është një fakt i jetës shqiptare që pavarësia e institucioneve nuk është vërtet aq thellësisht e rrënjosur sa duhet të jetë. Kështu që si rezultat i kësaj sistemi në përgjithësi nuk operon aq mirë sa mund ose aq mirë sa duhet. Presidenti Nishani vazhdon të jetë në influencën e kryeministrit Berisha apo ka filluar të krijojë profilin ose ka krijuar tashmë profilin e tij si mbi palët? Është e vështirë për mua që ta them, sepse ndërveprimet e mia me njerëzit që janë në këshillin e ministrave përfaqësojnë qeverinë. Ata përfaqësojnë qeverinë, kështu që pjesa më e madhe e këtyre ndërveprimeve ndodh atje. Ndërsa institucioni i presidentit është i veçuar. Kështu që duhet të ketë përsëri një marrëdhënie bashkëpunuese. Por kushtetuta parashtron fushat në të cilat presidenti është i pavarur dhe duhet ta ushtrojë këtë pavarësi. Sikur sa e thash, presidenti Nishani është vërtet njeri shumë i nderuar, e kuptoj shumë mirë. Nuk e kuptoj shumë mirë pyetjen tuaj dhe ndoshta nuk e përgjigj më drejt për derisa do doni ju. Por veçanërisht ndërsa lëvizim drejt këtyre zgjedhjeve, do të ketë kohë në cilat populli shqiptar dhe bashkia ndërkombëtare do të presin që njerëzit si presidenti edhe si Komisioni Qendror i zgjedhjeve, njerëzit si prokurori përgjithshëm, njerëzit si gjykatësit dhe ata që gjyqtarët që shërbejnë në kolegjin zgjedhor që do të mund të shërbejnë detyrave të tyre dhe jo partive. Në Shqipëri ka një shprehje, tha Don që është njeri shumë i mirë. Në Shqipëri ka një shprehje, thuhet për dikë që nuk do të don ta kritikosh ose ti thuash vretjet, thuhet vetëm mjaftohet me është burim mirë. Well, ndryshojnë.
He is a good man. And he has a tough position. Dhe ka një pozitë të vështirë. He has a very tough position. Ai vërtet ka një pozicion shumë të vështirë. And I think he discharges his responsibility in an admirable way. Në një mënyrë të admirueshme. Por është një pozicion e vështirë për të qenë. E qartë. Nuk po kam ngul në këtë pikë. Do doja t'ju bëja një pyetje. Tjetër, mund tingëlloj pak naive, por do doja dija si harton Departamenti Amerikan I Shtetit një raport vjetor për një vend. Bazohet në gjykimin subjektiv të një ambasadori, në rastin konkret të Shqipërisë, bazohet thjesht në gjykimin tuaj, apo ka dhe burime të tjera? Çfarë burimesh informacioni përdoren për të bërë këtë raport vjetor? Well, as I mentioned earlier, sikurse përmenda më herët, është një raport I mandatuar nga Kongresi. Është shumë teknik. Dhe përpiqemi që të jemi aq objektiv sa ç'mund të jemi në përgatitjen e tij. Kalon përmes shumë drafteve. Dhe bisedojmë, flasim me shumë persona dhe bëjmë një përpjekje të bashkërenduar ku informacion cilësor nevojitet atër shkohet tek burimet më të besueshme për fakte dhe të dhëna. Dhe do të shtoja që ne marrim bashkëpunim të shkëlqyer nga të gjithë pjesët e shoqërisë shqiptare. Gjithashtu flasim edhe me organizatat, me institucionet qeveritare, me OJQ-t, me diplomatë të vendeve të tjera, në mënyrë që të mund të marrim një pamje të përgjithshme, ndonse pak njerëz merren me shkrimin e tij, ka zyrtarë të tjerë të lartë në ambasadë që e shohin, sikurse thash, kalon përmes shumë shqyrtimeve, pra versioneve, dhe I quajnë versioni 1, 2, 3, dhe ka ECA-ke, ka pyetje nga Washingtoni që thot a mund ta shtjelloni këtë pjesë pak më shumë, na nevojitet pak më shumë informacion këtu. Por sërish kjo është diçka që e marrim shumë seriozisht. Dhe është një nga raportet më të rëndësishëm që përgatisim gjatë vitit. Ndoshta mund të jetë raporti më I rëndësishëm që ne përgatisim gjatë vitit. Gjithçka që del nga ambasada është përgjegjësia ime. Emri im shfaqet në të, kështu që unë marr përgjegjësi të plot për ato përmbajtje, pavarësisht nëse është versioni 1 ose versioni 8. Raporti, sikurse ju dini, botohet nga Washingtoni, kështu që në fund është del nga Washingtoni dhe është pjesë e 100 e ca raporteve. Kështu që unë jam përgjegjëse për ato që del nga Tirana dhe Washingtoni është përgjegjës për ato që del në raportin përfundimtar. Ju pyeta sepse shumë do në media zëra që thonë se qëndrimet tuaja janë personale, janë të ndryshme, ose dallojnë shumë në nuanca nga ato të Departamentit të Shtetit. Do people still say that? E thonë njerëzit të vazhdojnë të thonë këtë. They have said it about you. E kanë thënë për ambasadorin Withers, kanë filluar ta thonë dhe për ju. They have actually started to say that about you as well. I can only speak for myself. Unë mund të flas vetëm për veten, nuk mund të flas për asnjë person para meje. That's nonsense. Që në fakt është absurditet. And anybody who would say that, te cili do që do ta thoshte këtë, either is speaking from ignorance, ose po flet nga padia, or they're deluding themselves. Ose në fakt po gënjejnë veten. Po gënjejnë veten. I am here Unë jam këtu si përfaqësuesi personal I presidentit. I don't have unë nuk kam when I'm working and I'm the ambassador 24 hours a day. Dhe unë jam ambasador 24 orë të ditës. I don't have a personal view. Kam një këndvështrim personal, opinion personal, sepse unë përfaqësoj presidentin e Shteteve të Bashkuara. And let me just digress one moment and explain. Të bëj një digresion të vogël dhe të shpjegoj rolin e një ambasadori. I'm a career diplomat. Unë jam një diplomat karriere dhe unë kam 32 vite që e bëj këtë. Kam punuar për disa ambasadorë të shkëlqyer dhe kam mësuar prej disa
njerëzve të jashtëzakonshëm. Por unë e shoh rolin e një ambasadori që ai duhet të ekzekutoj politikat e Shteteve të Bashkuara. Formulimi kryhet në Washington. Ai bëhet qartësi në bazë të kontributeve, inputit të ambasadës. Dhe kolegët e mi në ambasade unë kemi kontribut që e japim në këtë, por cili do ambasador që thot unë jam në krye të formulimit të politikave në Shqipëri të vendit X, mendoj vërtet që po e gënjen veten. Unë jam këtu për të ekzekutuar politikat që vendosen në Washington. Dhe jam i njohës për këtë, sepse kam një grup kolegësh në Washington që janë shumë mbështetës. Sa herë kam nevojë për mbështetje, ata janë aty. Ndonjëherë ata më bëjnë pyetje vështira dhe ata duhet bëjnë pyetje të tilla. Ata më thonë, "Mund të shpjegosh pse po rekomandoni që të bëjmë këtë, që të bëjmë këtë tjetrën?" Dhe unë them, "Patjetër, sigurisht." Dhe ndonjëherë ata thonë, ndoshta është më mirë që ta bëjmë në këtë mënyrë dhe unë them, unë jam këtu për të ekzekutuar politikat. Kështu që shumë bashkëpunuese. Edhe është ekip. Kështu që për cilin do që do të sugjeronte, vërtet nuk ka kuptim, është e pa kuptim. Nuk shpenzoj fare kohë për ta menduar këtë. Në ambientet gazetareske dhe politike, thuhet se në Washington keni një rival shumë të fortë. Podesta Group. Një grup lobimi që financohet nga qeveria shqiptare. A keni kontakte me ta? Me Podesta Group? Dhe a ju kanë kërkuar ndonjëherë që të modifikoni qëndrimet tuaja? Sepse në publik ata i kanë ndryshuar, i kanë modifikuar qëndrimet e tyre, atë deklaratën e Zotit Mur për Komisionin Qendror të zgjedhjeve dhe për çështjen e zëvendësimit të Zotit Mur në Komisionin Qendror të zgjedhjeve, në emailët që nisën dhe në qëndrimin e tyre publik e transformuan. Madje e përmbysën realitetin. Dhe doja t'ju pyesja edhe një herë, a keni pika kontakti, fërkime, rivalitet me ta për të thënë të vërtetën mbi Shqipërinë? Disa pyetje këtu, do të përpiqem që të përgjigjem gjithë atyre që mbaj mend të lidhur me grupin Podesta. Dhe Zotin Toni Podesta vetë, unë kam pasur mundësi ta njoh përmes marrjes së detyrës sime si ambasador Shtetet Bashkuara në Shqipëri, dhe jemi bërë miq të mirë, kemi zhvilluar disa biseda, disa në telefon, disa këtu në Tiranë, edhe disa në Washington. Kështu që kemi pasur biseda të mira dhe të hapura. Gjithashtu njoh disa prej personave që punojnë për llogaritë të Shqipërisë, për ta shkruar llogaritë të Shqipërisë për ta, dhe në fund fare nëse do të lexoja atë që thuhet në njoftimet e tyre, në refuzimet që shënohet njoftimet e tyre, thuhet që ne përfaqësojmë qeverinë e Shqipërisë, nëse unë përfaqësoj qeverinë e Shtetet Bashkuara. Tek një libri Bob Woodwardit kam lexuar se Zoti Podesta ishte shefi i tranzicionit të presidentit Obama. Dhe duke qenë shefi i tranzicionit, përcakton zyrtarët më të lartë. Është njeriu më i pushtetshëm, ndoshta edhe se shefi i Pentagonit, zëvendës presidenti. Ju sugjestionon kjo? Për këto qëndrime të ndryshme që keni? Bob Woodward është një hero për mua, për ati që dhe Carl Bernstein kanë bërë gjatë
krizës së Watergate-it ose incidentit të Watergate-it. Por ai ka shkruar shumë libra. This was 40 years ago. Let's speak about 4 weeks again. Në fakt, kanë ndodhur zgjedhjet më parë dhe vërtet kanë kaluar shumë vite. Ai është një autor shumë i mirë dhe vërtet është e pamundur që të mund të ndjekësh të gjithë librat që ai boton. Por revista Washingtonian edhe gjithë revistë, gazetat caktuara kanë për shembull 100 lobistët më njohur ose 100 gratë më të fuqishme në Kapitol. Pra të gjitha këto bëhen në mënyrë që të shiten kopje dhe njerëzit do përqen që të lexojnë këto histori. Sikur sa thash, ai përfaqëson dhe grupi përfaqëson qeverinë e Shqipërisë. Unë përfaqësoj qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe ne kemi periodik, ndoshta jo shpesh, ndonjëherë themi çfarë mendon dhe unë them kjo është ajo që unë shoh. Dhe unë e di se çfarë thon ata dhe pastaj ndjekim rrugët tona dhe kjo është një bashkëjetesë e paqësore. Pasur kontakte me të which means that you've had contacts with him, but they continue. Yeah, they continue. So we exchanged emails. Edhe shkëmbejnë email. Ndoshta më shumë se një javë më parë, nuk i kam parë prej kohësh, por there'll be a time. Por do të ketë kohë. Ai keni përcjellë në departamentin e shtetit shqetësimin. Gjithnjë në rritje në opinionin publik në Shqipëri se fonde publike të taksa paguesve shqiptar përdoren për të mbështetur një linjë partijake. Regarding lobbying activities, lidhur me aktivitetet lobiste of the Podesta Group. Well, when we send the Department of State every day një mbledhje të artikujve kryesorë. Kemi një ekip të shkëlqyer që e bën këtë me titujt kryesorë dhe këto janë artikujt kryesorë. Ne zgjedhim disa prej editorialeve kryesorë, veçanërisht ato që kanë lidhje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i përkthejmë këto. Kështu që kur kanë qenë lajm i faqes parë, sikur se di me disa gazeta ka qenë lajm i parë, i faqes parë, atëherë është drejtë të thuhet që njerëzit në Washington janë e dieni që ka bërë lajm këtu. Por unë nuk kam dërguar mesazh të veçantë ose mesazh special për këtë çështje. Sepse për mua kjo nuk është një çështje. Për mua. Kuptoj që mund të jetë kjo për njerëzit këtu dhe kjo është pasqyruar në shtyp dhe kemi raportuar këtë siç duhet. Përpara se të kalojmë në reklama, në hapësirën publicitare, do doja t'ju pyesja për një shkrim shumë të fortë të revistës ndoshta më prestigjioze në botë, The Economist, e cila e konsideron Shqipërinë një regjim hibrid. Konstatimi sakt apo i egzageruar? This is the economic intelligence report. Ky është raporti, analiza që ka dalë jo pak, që ka dalë fakt jo shumë larg. Apo jo? Themi rreth 2 javë më parë. 2 weeks ago it was issued. I have the report printed out. I haven't read it. E kam në fakt të printuar raportin, nuk e kam lexuar. Let me just say, por më lejoni të them lidhur me ekonomistin. Si një amerikan është pak e rëndësishme për mua që ta them këtë, por në gjuhën angleze The Economist është ndoshta më i miri për nga cilësia, për interesin e përgjithshëm. Pra një revistë që ka vërtet cilësi të shkëlqyer. Cilësia e shkrimit të tyre është e shkëlqyer, ndërsa për sa përket indeksit ose sondazhit, nuk kam në një pozitë që të komentoj për të, pasi çdo sondazh, edhe nga një kompani e shkëlqyer ose një kompani me reputacion të mirë, ka një metodologji të caktuar.
Dhe për dikë që është interesuar që të mësoj për të, do donte të dinte se cila ka qenë metodologjia, cila ka qenë kriteri, sa objektiv ka qenë. Kështu që nuk jam në pozitë që ta trajtoj këtë, por e kam shfletuar me interes dhe Shqipëria ka qenë e listuar 90-ta, Kambodgja ka qenë 100-ta dhe kam parë ku ishte Shtetet Bashkuara dhe Shtetet Bashkuara ka qenë në 17 apo 18. Kështu që nuk do të vendosja shumë stoqe në këtë raport. A ka qenë demokraci hibride, kështu e quajta? Nuk e di vërtet se çfarë kupton kjo. Kam parë që kam pasur 4 kategori, por nëse sërish nuk e di se çfarë kupton, nuk kupton kjo. Por ajo që ka më shumë vlerë është që ka pasur një sër studimesh, qoftë nga Economist, nga raporti i Departamentit të Shtetit për të Drejtat e Njeriut dhe shumë të tjera, studimet e Bankës Botërore, FMN-s, sërish secila prej tyre ka metodologjinë e tyre dhe ju mund ta kritikoni këtë për informacionin që është drejtuar në këtë drejtim ose në anën tjetër, por unë do të thoja që nëse do të mblidhnim 10 kryesorët së bashku, të cilat kanë qenë disa tema të përbashkëta, mendoj që për Shqipërinë, ajo që më godet mua për ato që unë kam parë, është se ka pasur një temë të përbashkët e cila ka lindur, që ka dalë në pah, që është forca e këtij vendi, është kapitali njerëzor, fakti që njerëzit janë të mirëarsimuar dhe që secili duket sikur orientohet nga perëndimi, integrimi, pranohet gjerësisht si politikë kombëtare, si pasion kombëtar. Miqësia me Shtetet e Bashkuara që është diçka që është muzikë për veshët e mi, por kurse tek zonat e problemit është korrupsioni kudo gjendur, mungesa e institucioneve të pavarura, kultura e pandëshkueshmërisë. Mendoj që secili raport e ka këtë si një veçori përbashkët dhe në mënyrë të dukshme, dhe për mua kjo është çështja kryesore në cilën duhet përqendruar, jo thjesht raportet individuale, por çfarë thon ato si koleksion së bashku. Clear. Do doja t'ju pyesja dhe se prej 22 vjetësh këshilltari më i mirë i kryeministrit shqiptar është ambasadori amerikan. Fal zotit. Cilat kanë qenë këshillat që i keni bërë kryeministrit Berisha gjatë 2 vjetëve të fundit dhe ai nuk ju ka dëgjuar për ato këshilla? Nuk jam i sigurt që e bie dakord me këtë. Para së gjithash, për një njeri që është kreu i qeverisë dhe që ka një sasi energjie, as edhe një herë, sa herë kam kërkuar që ta takoj atë, nuk ka ndodhur madje as një vonesë të vogël. Thjesht di që ka raste të shumta kur ai është dashur që të ndryshoj agjendën e tij në mënyrë që të akomodonte takimet. He actually greeted you off to his stairwell when you met him. Dera e jashtme e kryeministrisë kur ishit për herë të fundit. Por pata përshtypjen se këtë herë nuk ju dëgjoj. Në rastin e Komisionit Qendror të zgjedhjeve, po ju pyes cilat kanë qenë rastet e tjera kur nuk ju ka dëgjuar. Kurse thash më herët, miqt dhe partnerët do të kenë kohë kur do të bien dakord që të mos bien dakord. Dhe ka pasur disa mosmarrëveshje, por numri i padakordzive nuk mund të krahasohet me fushat e bashkëpunimit në cilat kemi rënë dakord, dhe vërtet jemi shumë falenderues për shumë prej gjërave që ai ka bërë si kreu i qeverisë. Mbështetja për ISAF-in në Afganistan,
dhe disa raste të vështira ekstradimi dhe një numër politikash të jashtme, veçanërisht për shembull lindjen e mesme, që vërtet ai ka qenë shumë mbështetës për Kosovën, gjithashtu që është një përparësi kombëtare për Shqipërinë edhe shumë e rëndësishme për ne. Kam folur për shumë politikat jashtme, por gjithashtu dhe në frontin politik. Le të themi, ka disa ndarje serioze mes opozitës dhe partisë në qeveri për shumë gjëra, për pjesë më të madhe të gjërave, por pavarësisht për shumë problemeve dhe jam sigurt që do të flasim pak më shumë për këtë. Fakti që jemi këtu, që janë përpjekur gjetë një proces ku do të ketë disa rregulla bazë, kërkon kuraje politike, drejtim politik, nuk është vendi im, por është në interes të Shtetet e Bashkuara që përparimi, progresi politik të vazhdojë. Kështu që mendoj që është një keq karakterizim të sugjerosh që ne nuk e dëgjojmë njëri tjetrin ose flasim larg njëri tjetrit. A ka padokurdsi? Sigurisht. Po kur bëj fjalë për çështje të rëndësishme, po më duhet ta pranoj. Por kjo nuk do të thotë që na largon ne nga të vazhduarit e të zhvilluarit të bisedimeve, pasi ne po përpiqemi që të arrijmë të njëjtin vend. What are these important things that you have not agreed on? On the political front specifically? E keni specifikisht për frontin politik on all directions, actually, generally. I think given political realities duke pasur parasysh realitetet politike këtu në Shqipëri, janë dy kampe që janë të ndarë në mënyrë të barabartë dhe shumë histori mes tyre dhe ka shumë armiqësi. Disa prej kësaj është personale dhe nga këta pastaj pason tek familjet, miqt dhe ndërmarrjet e mediave. Dhe sërish, se të gjithë janë shqiptarë, qëllimet për parësit kombëtare nuk ndryshon shumë fakt mes të dyve. Në fakt, dikush më ka thënë cili është ndryshimi mes të dyve, përsa përket politikave, dhe unë kam thënë njëri prej tyre flet për taksën e shesh nërsa tjetri shtyn për taksimin progresiv, po përveç këtyre nuk kam vënë në ndryshim tjetër. Por në këtë lloj mjedisi të polarizuar dhe kur shteti ligjor është ende i dobët, nevojitet që të ketë besim, ndërtim të besimit politik. Keni dëgjuar komisionerin Fyle dhe të tjerë, sekretara Clinton në çdo fjalim për Shqipërinë flitet për zhvillimin e besimit politik. Pra akomodime politike. Dhe një term që unë e përdor shumë në fjalime, por edhe në takime private, sërish me bekimin e Washingtonit, dhe nuk është opinioni im personal, është gjithëpërfshirja. Përfshirje nuk kupton këtë gjë, që do të thotë ti mund t'jesh drejtuesi, ti mund t'jesh bosi, dhe në fund fare është përgjegjësia jote, po për të qeverisur në mënyrë të efektshme, dhe jo vetëm për atë përqindjet popullsisë që të mbështet ty dhe partinë tënde, por për të mirën e të gjithë vendit. Nevojitet që të ketë më shumë gjithëpërfshirje të efektshme. Dhe ndoshta kjo është, nuk kam pasur shumë kohë për ta menduar këtë, por megjithëse e bë të pyetje, ndoshta kjo është një nga fushat në të cilat ne kemi pasur disa vështirësi. Sërish bien dakord për të dy bien dakord për konceptin, por se si mund ta vendosësh këtë në praktik, në mbrojtje të kryeministrit,
Politika është tamam si tangoja, si vallëzimi, pra nevojitet dy persona që të kërcejnë tangon. Kështu që opozitës në shumë raste nuk ka qenë një model i një partneri të gatshëm, kështu që nuk është se ata e kanë bërë dhe të lehtë gjithashtu. Por, në takimet e mia dhe diskutimet e mia kam thënë si kreu i qeverisë, si kryeministri, si drejtuesi i koalicionit qeverisës, apo eksploroni të gjitha rrugët në mënyrë që të përpiqeni të ofroni arsyetime, tërheqje për opozitën. Të njëjtën gjë duhet bëjë presidenti Obama. Ai fitoi me një mandat shumë të fortë në 2008 edhe tani. Senati është në mënyrë komodën në duart e demokratëve, nuk ka 60, por gjithsesi është shumë i fortë. Por përsëri nuk ka dhomën e përfaqësuesve, kështu që kur bëhet fjalë për buxhetet ose sekuestrimet, pra çfarë do lloj gjëje që ka lidhje me këto, vërtet janë marrëveshje shumë të vështira, kështu që nuk mund të dalësh dot mban vetëm. Nuk mund të dalësh dot mban në zbatimin në mënyrë të efektshme të reformave për Shqipërinë, duke qeverisur më pak se 100% të vendit, duhet të përfshish të gjithë, ose nga përkufizimi nuk ja del dot mban, nuk mund të funksionojë. Dhe kjo ka qenë subjekti i shumë diskutimeve interesante që kemi zhvilluar. Zoti ambasador, do doja të pyesja opinionin tuaj lidhur me përplasjen më të fundit politike që ka ndodhur në Shqipëri, ajo e Komisionit Qendror të zgjedhjeve. Duhet apo jo të shkarkohej zoti Muho? Dhe pak minuta para se ai të shkarkohej në parlament, ju keni qenë në zyrën e zotit Berisha. Çfarë diskutuat me zotin Berisha? Kjo gjithçka ka ndodhur rreth një javë më parë, mendoj që ka qenë ditë hënë dhe hënë mbrëmje darkë. Sigur jemi takuar, kemi folur për zhvillimet asaj dite. KQZ-ja ka qenë një çështje e vështirë dhe mendoj që është provuar të jetë problematike. Ju folët për shkarkimin e zotit Muha. Nuk dua të shpenzojmë shumë kohë duke shkuar, duke bërë cejaka për këtë, por ajo që bëjmë së bashku është të shkuarit përpara. Por ajo që ka qenë shumë e vështirë për ne për ta kuptuar ka qenë cili ka qenë objektivi dhe cila ka qenë baza ligjore për shkarkimin e zotit Muha. Kur mundësit e largimit të tij dolën, na u tha në mënyrë shumë autoritare prej personave pranë qeverisë në pozicion të mirë, me të ishte që shqetësimi kryesor ka qenë kompozimi i 89 KZAZ-ve, për shkak se, sikurse ju e dini, balanca ndryshoi nga 4-3 dhe 3-4 në 4-3 dhe 5-2, të gjitha në favor të opozitës. Nuk mendoj që asnjë do thoshte që LSI-ja nuk mund të largohej, sepse kryeministri të gjithë kanë thënë që ka qenë e drejtë e tyre për ta bërë të, por ka pasur një pyetje lidhur me balancën më pas. Kështu që kur ne kemi qenë, kur ne na është thënë për këtë dhe kam folur me disa prej kolegëve të mi diplomatik në ambasadë, ne kemi thënë që qartësisht në mënyrë që këto zgjedhje të zhvillohen në një mjedis të hapur, të ndershëm,
sigurisht balanca është e rëndësishme, por nuk është praktike, nuk është interes të askujt që opozita të kontrollojë të gjithë të 99 qendrat zgjedhore me majorancën që kishin 4-3-5-2. Kështu që me këtë personalisht kam vajtur jam takuar me zotin Rama dhe me zotin Meta. Dhe kanë thënë donë se na duket ne sikur ka një bazë ligjore që QZ-ja të lëvizin nga 4-3-4 përsëri duam të shikojmë që zgjedhjet të ecin në mënyrë të duhur. Kështu që nevojitet që të bëni kompromis ose të arrini një farë akomodimi. Më kujtohet që kam bërë këtë gjatë fundjavës, nuk pëlqen ta bëj këtë në fundjavë, por e bëm. Dhe na u dha siguri e fortë, por se çfarë nuk kuptonte kjo, thjesht e ndjem që si ndërmjetës, si dikush që dëshiron që ta shikoj, që morëm siguri dhe ne në fakt I shprehëm ta, pasi menduam që ky ishte shqetësimi kryesor. Por më pas, doli që përfshinte dhe vetë KQZ-n. Edhe kishte referencë vazhdueshëm për marrëveshjen politike të 2003-shit. Dhe sërish na duket sikur ne kuptojmë rëndësinë e marrëveshjeve politike, por kodi e qartësonte cili ishte cili ishte themeli për këtë. Pra ka pasur 6 raste, 6 rregulla të kësaj, dhe nuk duket sikur ndonjëri prej tyre përputhej me rastin e zotit Muho, dhe kjo ka qenë pika që kemi thënë na tregon pjesën e ligjit dhe na shton që nuk ka pjesë të ligjit, por është për arsye politike. Por pika që unë thash në atë periudhë është që KQZ-ja është konstituar dhe mandatuar, dhe kjo gjë është për ligjërisht dhe askush nuk ka qenë kundërshtim me këtë, dhe më zhdukur mua dhe dukesh edhe Bashkuara që KQZ-ja ndoshta ka kaluar nga 3-4 në 4-3, sërish ka brenda fushës së saj të veprimit, brenda fushës së veprimit ka edhe përgjegjësinë që të mund të adresojë administrimin e zgjedhjeve, kështu që duke ruajtur integritetin dhe pavarësinë e KQZ-s, do të ishte fitim, duke ruajtur integritetin e saj, por dhe do trajtonte situatën e 89 KZAZ-ve, të nivelit të KZAZ-ve që qartësisht kishin nevojë që të shihej. Kështu që e pam të si një mundësi që KQZ-ja të demonstronte që të mund të trajtonte situatën dhe duke bërë këtë do të rriste besimin tek njerëzit që këto zgjedhje do të ishin ndryshe, që ata mund t'ja dilnin banë. Dhe mund të kujtohet që ato të hënë, orët e para të debatit janë përqendruar mbi atë element politik, atë dimension politik. Por më pas pati një ndryshim dhe pati një pyetje. Shkarkimi I zotit Muho në bazë të rregullave administrative ku ka qenë prokuror, disa njerëz kanë thënë që komisioni ka pasur këtë informacion, të tjerë kanë thënë jo, nuk ka pasur këtë informacion. Jam I sigurt që ekzistojnë rekordet, ne nuk kemi akses të kjo gjë, nuk besoj që na nevojitet aksesi për këtë. Por gjithsesi edhe këtu, nëse sheh, shkarkimi në bazë administrative ka qenë numri 6 te 6 kriteret, por nga të lexuarit ton të kodit zgjedhor, është që vetëm KQZ-ja mund ta propozojë shkarkimin e një antari. Pra, kur një antar kur janë konstituar, mandatuar, vetëm KQZ-ja mund ta propozojë që dikush të shkarkohet për njërin prej këtyre arsyeve. Aktuale, ku nga 7 antarët, 3 prej tyre kanë dhënë dorëheqjen. Well, we'll get to that, but the point being that pika qëndron it's still unclear to me what the parliament was doing.
se çfarë po bënte parlamenti me këtë. Dhe ndonë se kjo është një pikë pak më pak e rëndësishme, por legislacioni në tavolinë ka qenë shkarkim për arsye politike dhe ai u shkarkua në fund në bazë në bazë të shkarkimit administrativ, por dhe kjo duhet shkonte tek Komisioni i Ligjeve, Komisioni i Rregullaveve dhe Procedurave, por nga ana procedurale ka pasur mangësi që ne kemi parë. Edhe sot e kësaj dite, nëse dikush thot a ka qenë një arsye politike apo ka qenë një arsye jo politike për shkarkim, unë do thënë nuk e di, sepse ka qenë shumë ka qenë shumë konfuzuese për ne, dhe sikurse ju thatë. Zoti Biba më pas një natë dha dorëheqjen dhe një antar tjetër, një komisionere tjetër dha dorëheqjen të nesërmen në mëngjes, me sa mbajmend, dhe pastaj zoti Jani ngriu pjesëmarrjen e tij për një kohë dhe pastaj në fund u largua. Kështu që ndërkohë parlamenti emëroi dikën nga Partia Republikane, kështu që tani ata kanë 4 persona dhe është një grup, është një KQZ e tillë. Dhe aty është dashur që të merrem me disa çështje rutinë. Por do të arrijë shumë shpejt pika kur ata do të kenë nevojë për një majorancë të cilësuar, kur 5 persona do duhet të ndërmarrin vendime që afektojnë zgjedhjet. Por ndoshta më shumë se kjo. Po aq sa dimensioni ligjor i kodit, sërish koncepti. Këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme. Nuk ka nevojë që t'i them gjithë arsyet, sepse njerëzit e dinë këtë. KQZ-ja ka përgjegjësinë kryesore që ta zhvillojë këtë. Dhe tani KQZ-ja nuk mund ta bëjë këtë. Tani lajmi i mirë është, duke folur me njerëzit në koalicionin ose koalicioneri që quhet koalicioni për punësim, mirëqenie dhe integrim, ata ndjen besim plot për fitore. Të paktën këtë më kanë thënë mua. Koalicioni i opozitës, Aleanca për Shqipërinë Europiane, ndjen gjithashtu confident, kanë besim për fitoren. Kjo është e mirë, sepse ndjeken gjithësinë që të dyja palët. Komisionini Qendror të zgjedhjeve, sepse ju thatë që me këtë komision me 4 antarë nuk mund të bëhen zgjedhjet, apo jo? No, they can't. Nuk mund të zhvillohen. Por, pika ime është kjo. Flasim për zgjedhje të besueshme, të cilat nuk mund të zhvillohen. Sepse nuk po flasim për zgjedhje teknike, po flasim për zgjedhje që adresojnë mirëqenien ose të marrurit me jetët vërtet e shqiptarëve gjatë 4 viteve të ardhshme. Pra duhet të jenë të besueshme, duhet të zhvillohen në një mënyrë që njerëzit të besojnë në rezultatin, që të besojnë në përfundimin. Dhe arsyeja pse them këtë, që të dyja palët mendojnë që mund të fitojnë, është gjë e mirë, sepse kjo nuk kupton që ata duan që të zhvillohen zgjedhjet. Nuk po flasim që njëra palë thotë ndoshta mund ta bojkotojmë këtë ose jo, askush nuk po e thot këtë. Ata duan që të zhvillohen zgjedhjet me 23 qershor, njerëzit duan që të zhvillohen 23 qershor. Shtetet e Bashkuara sigurisht e duan këtë, kështu që ky është lajmi i mirë. Ajo që duhet të ndodhë, mendoj është se çdo person i arsyeshëm do të thoshte, ajo që duhet të ndodhë është që KQZ-ja ka nevojë të rikonstituohet. Me lejoni ta ripërsëris. KQZ-ja ka nevojë të rikonstituohet.
Pra ristrukturohet. Ne nuk kemi një formulë magjike, por kjo nuk kupton që të dyja palët të vinë së bashku, të shkëmbejnë formula apo plane në mënyrë që të ristrukturojnë KQZ-n, që pastaj të merren me 89 KZ-t, rregullat e zhvillimit, e qendrat e numërimit, e të gjithë gjërat, sepse ka 2 muaj tani. Nuk ka shumë kohë, ka vetëm pak kohë. Kështu që njerëzit kanë nevojë që të lëvizin shpejt. Dhe pika e fundit që do të bëja lidhur me këtë rikonstituim, ristrukturim, le të mos harrojmë që KQZ-ja është krijuar është ndërtuar si rezultat i një dakordësie politike, të kuptuarit politik. Dhe në mënyrë që ajo të përmbush misionin e saj nga ana operacionale për të ecur përpara, nevojitet që të ketë një të kuptuar politik dhe një vullnet politik në mënyrë që kjo të zhvillohet. Kjo mund të realizohet, por kanë nevojë që të fillojnë të flasin me njëri tjetrin dhe të shkëmbejnë propozime dhe të vinë me gjëra të cilat janë të arsyeshme. Nëse nuk arrihet konsensus për KQZ, dhe do shkohet me këtë KQZ me 4 antarë në zgjedhje, a do ta njihni rezultatin e zgjedhjeve? Kam mësuar kohë më parë që të mos i përgjigjem pyetjeve hipotetike. Por, më lejoni të rithem pikën që kam bërë më herët, që këto zgjedhje duhet të jenë të besueshme. Ato kanë nevojë që të jenë legjitime. Nuk thash ligjore, thash legjitime. Dhe vetmja mënyrë se si o ta bëjnë këtë është nëse ka një gatishmëri nga të dy anët që të vinë së bashku dhe të thonë ne kemi nevojë që ta ristrukturojmë KQZ-n. Ju jeni të parët ose ne po dalim parët, por sërish nuk kemi një formulë magjike dhe nuk i përket Shtetet e Bashkuara dhe askujt në bashkësinë ndërkombëtare që të përshkruaj se si duhet të duket kjo. Dhe përsa i përket njerëzve që të përqendrohen atë që duhet të bëhet tani. Dhe nuk ka shumë kohë. Sepse më pas koha bëhet thuajse një antagoniste në proces. Dhe nuk dëshirojnë që njerëzit të mund të vrapojnë kundër afateve. Askush nuk doj që të shikojnë që këto zgjedhje të vonohen ose të shtyhen, nuk është në interes të askujt. Folët për një rikompozim të Komisionit Qendror të zgjedhjeve. Zonja Topalli ka kërkuar zotit Truçi të sjellë 2 emra për të zëvendësuar zotin Biba dhe zonjën Shtylla. Partia Socialiste i ka refuzuar këtë kërkesë. Ju jeni për një formulë të re të Komisionit Qendror të zgjedhjeve, apo thjesht që të zëvendësohen këta që kanë dhënë dorëheqje? Afati ka përfunduar apo jo? Për këta ka pasur një afat 48 orësh. Pra duhet gjetur një kompromis për një formulë të re. Compromise is needed for a new formula? Sërish nëse do të shihnim ligjin ky afat 48 prej 48 orësh ka kaluar. I understand your question, e kuptoj pyetjen tuaj, por po them I think you need to get që duhet ndoshta jo zotin Berisha, zotin Rama, po ndoshta zotin Rusmali dhe zotin Gjafaj, ose ndoshta zotin Gjiknuri, dhe nuk e di kush do të ishte nga ana e PD-s, por nevojitet që të ketë një gatishmëri për të ulur së bashku dhe të dilet me një formulë që të kënaqë të dy palët.
the elements are all there. Elementet janë të gjitha aty. Because today Sepse sot teknikisht koalicionet mund të formohen edhe nesër, por për qëllim koalicionet janë vendosur. Dhe kjo është e rëndësishme sepse qartazi kjo ndikon se kush do të marrë cilat pozita në qendrat e numërimit dhe gjithashtu shpërndarjen dhe shpërndarjen e komisionerëve në nivelet më të ulta. Kam mësuar disa gjëra këtu në Shqipëri dhe kjo është diçka e rëndësishme. Tani është koha. Tani është koha. Ekziston qarkullon një formule propozuar nga opozita. 3 antarë të KQZ-s nga opozita, 3 nga opozita dhe kryetari i zgjedhur me 84 vota. Çka do nënkuptonte një kryetar konsensual? Si ju duket si formulë kjo? Nëse kjo është diçka që për cilën njerëzit bien dakord, atëherë kjo duhet të jetë rregull. Ndoshta kjo mund të mos jetë vetëm një formulë. Pse ç'formula të tjera ka? What other formulas are there around? E dini, ndoshta jam naivisht I pa shpresë, por më duket mua sikur nuk ka thjesht me lidhje me ristrukturimin e KQZ-s, ne dim se si do të duket. Por njerëzit kanë nevojë në një mënyrë të nderueshme dhe dinjitoze që ta ristrukturojnë atë, që ajo të jetë aty. Nga njëra anë do të kesh 2 nga PD-ja, ndoshta tani Partia Republikane, vetëm nëse zoti Idris do të bëj shumë zhurmë, por duket sikur do të jetë Partia Republikane. Ndërsa nga ana tjetër do të kesh 2 nga Partia Socialiste dhe 1 nga LSI-ja. Dhe pastaj do të ketë një kryetar. Me konsensus? By consensus? Le të shpresojmë që po. Situata e fundit politike është krijuar nga dalja e Lëvizjes Socialiste për Integrim nga koalicioni I qeverisës. Sipas jush, kjo lëvizje e LSI-së është e natyrshme në kuadrin e bashkimit të spektrit të majt në Shqipëri, apo është një veprim I pamoralshëm politik, siç pati komente në momentet e para kur u deklarua bashkimi PS-LSI. Zoti Meta është ulur përpara në këtë karrige apo jo? 2 muaj më parë. Yes, 2 months ago. You need to invite him back. Ka nevojë ta ftoni përsëri. No, he and the party, ai dhe partia, they need to, ata kanë, po ata mund të shpjegojnë arsyet e tyre pse kanë bërë këtë. Dhe njerëzit mund të vendosin vetë për nëse është ide e mirë, ide e keqe, nëse ka komprometuar vlerat ose gjëra të tilla. Njerëzit nga sot deri 23 qershor mund të marrin mendimet e tyre. Ju e morët vesh nga konferenca e shtypit apo nga ndonjë bisedë informale nga zoti Rama ose zoti Meta këtë lëvizje? E keni fjalën për bashkimin? I read it on, or I saw it on TV. E kam parë në televizor. I think like a lot of people. Unë mendoj që është si shumë persona dhe unë u habita. I was surprised. U habita. Përse? Why? The breaking away of the LSI ndarja e LSI-së nga PD-ja nuk ishte një habit, do të isha shumë I habitur nëse ata do të kishin qëndruar së bashku. Mendoj që nuk një person serioz do thoshte që ata do të shkonin së bashku në një koalicion. Por, sikurse e dini, nuk ka sekrete në këtë qytet. Kështu që ka shumë diskutime lidhur mbi ta shquajtur polin e tretë, opsionin e polit të tretë. Dhe që prej njoftimit të bashkimit unë kam folur për shumë persona dhe jam ndjerë mirë kur kam thënë wow, a isha unë I vetmi person që nuk e kishte parë që kjo gjë të ndodhte, dhe ata më kanë thënë jo, pra për kredit të tyre ata e kanë
mbajtur këtë të fshehtë deri në fund, dhe kjo është e mirë, sepse nëse shumë njerëz ta dinin atëherë gjëra të çuditshme mund të kishin ndodhur. Sigurisht ata kanë marrë vendimin që kjo do të ishte çelësi për fitoren. Dhe tani që jemi vetëm 2 muaj larg nga zgjedhjet, në anglisht ne flasim për shtigjet drejt fitores, dhe kjo është gjë e rëndësishme. Dhe kjo është gjë e rëndësishme kur ne flasim për shtegun drejt fitores. Fillova të flisja për të shtigjet drejt fitores. 2 muaj larg këtyre. Kemi duket sikur kemi edhe kampe që janë që ofrojnë zgjidhje dhe alternativa, që kanë vizion alternative, platforma. So this is my first general election, although I was certainly here for the 2011 elections. Ndërsa kam qenë këtu për zgjedhjet e 2011-s. People who understand Albanian elections a lot better than I do say that the tough part about being a candidate or being a party here is Albanian voters don't tend to shift their votes very much. In America, you hear a lot about the floating vote. Për votat që lëvizin, është në fakt një term japonez e përdorim shumë. Pra votat që lëkunden, që lëvizin një herë nga një krah dhe pastaj nga krahu tjetër. Në Shqipëri nuk duket sikur ka kaq shumë një vot votuesish të lëkundur. Njerëzit përpiqen të votojnë dhe ka arsye komplekse për këtë, për njërin parti ose njërin koalicion dhe tjetrin. Kështu që do të jetë vërtet një sfidë të shohim se si do të dalë kjo. Por është e qartë që gjithçka që njerëzit duan është një fushatë e mirë dhe kemi folur për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Këto janë terma shumë të thjeshtë, por nuk kuptojnë ato ku ne si Shtetet Bashkuara të Amerikës, sekretaria Clinton, zoti Riker, zoti Moore, kur zonja Ashton ka qenë këtu, zoti Fyle, ambasadori Sekui, të gjithë në bashkësinë ndërkombëtare kanë folur për rëndësinë e votuesve shqiptar, e votuesve individ shqiptar, pra ata të cilët ngasin makinat, shoferët autobusave, personave nëpër shtëpi, pra të çdo personi për të dëgjuar që vota e tyre ka vlerë dhe për ta bërë këtë në një mjedis që është i lirë nga intimidimet, sigurisht lirë prej dhunës edhe koercionit. Pra ne nuk kemi në aludime këtu, iluzione. Kjo do të jetë një fushat në cilën do të luftohet fort. Edhe në fakt është ngritur shumë lart niveli dhe nuk është arsye pse nuk mund të kemi të kontestueshme pa pasur rastin që mund të zvoglohet besimi njerëzve në proces. Kështu që sërish duke ju kthyer asaj që ka ndodhur të hënën e kaluar një javë më parë. Le të shpresojmë që ky është incidenti i fundit i këtij lloji gjatë fushatës zgjedhore. Sikur sa tham, KQZ-ja lindi, u krijua nga një proces politik. KQZ-ja është një bish e çuditshme, sepse është mbledhur së bashku politikisht, është krijuar politikisht, por në momentin që ata emërohen, mandatohen, ata supozohet që të veprojnë në mënyrë të pavarur, në mënyrë apolitike. Dhe gjatë gjithë diskutime për muhon, njerëzit kanë thënë kur nuk ka qenë e pavarur, gjithmonë ka qenë politike. Në rregull. Unë nuk kam lindur dje dhe ne kuptojmë disa gjëra. Por, më shumë se çdo gjë tjetër, ajo që ka rëndësi është që rregullat e lojës. Ka rregulla loje dhe ka kuptime, ka mirë kuptime. Dhe Shqipëria është ende një demokraci e re.
Por kjo nuk është, të nuk janë zgjedhjet e para pas komunizmit, as zgjedhjet e dyta pas komunizmit, as e treta, sa zgjedhje janë zhvilluar nga Shqipëria që nga ajo periudhë, nuk e di. Rreth 20. Nearly 20. Kaq shumë? Wow. Do shta më shumë se kisha menduar, there were referendums and so forth. Sigurisht. Pra sërish kjo nuk është shumë krahasuar me Mbretërinë e Bashkuar, Shtetet Bashkuara ose Franca, por ka pasur shumë ekspertizë ndërkombëtare, ODIHR, Këshilli i Evropës, Komisioni i Venecijës, e gjitha persona dhe vetë shqiptarët kanë qenë përgjegjës për shumë për progresin, por nuk ka arsye se përse këto zgjedhje nuk mund të jenë më të mirat që Shqipëria ka zhvilluar ndonjëherë dhe të njerëzit meritonin, ata mund ta bëjnë, por duhet të ketë një kod sjelljesh. Did they start well? Mendoj që është shumë herët për ta thënë. Do doja t'ju pyesja për politikë, jo vetëm për procesin elektoral, por edhe për disa qëndrime që keni pasur ju më parë në opinionin publik. 2 vite më parë, keni lënë qartë të kuptohej se Rama ishte një interlokutor i vështirë për ju. Keni ndryshuar mendim? Po keni lënë të kuptohej, domethënë që nuk ju dëgjoj për mitingun e 28 janarit që duhet ta anullonte. Por a e keni menduar se nëse do anullonte mitingun e 28 janarit, ka shumë vec ata që Rama i quan populli i majt, nëse do anullonin atë protest, vështirë se do kishte më opozit në Shqipëri për një periudhë të shkurtër kohe pas asaj date. Është e vështirë ta thuash. Do të kujtohet që gjatë asaj periudhe ka qenë një kohë shumë e tensionuar. Dhe në mënyrë të vazhdueshme kemi argumentuar në mënyrë private dhe publike që homazhet, që ceremonia e madhe e 28 janarit të anullohej për disa, që të gjejë një mënyrë tjetër për të nderuar kujtimin e personave që kanë vdekur në atë periudhë. Kishin vdekur vetëm 3 persona dhe i 4 i vdiq më pas, ndroi jetë më pas, sepse ishin të shqetësuar që në atë mjedis shumë të ngarkuar, ndoshta një tragedi më e madhe mund të shpërthente. Dhe sikurse doli, ishte të jetë e paqshme, paqësore, ishte e madhe dhe paqësore, dhe fal Perëndis për këtë. Do t'ju kenë kritikuar shumë publik Maybe many people might have criticized you for the për Berishën, bëri veprim prej buri shteti. Ju gjithnjë e keni thënë se e keni bërë në një kontekst të caktuar, por a mendoni se ajo thënie u perceptua në publik dhe nga politika dhe ishte një nga shkaqet që Berisha mund ta ketë shfrytzuar si një licencë për të kryer ato për cilat ju i kritikoni tani? That's over 2 years ago. Ka kaluar rreth 2 vite. Shumë muaj ka rrjedhur. Many months ago. It's a long time ago. Ka kaluar shumë kohë. But as you said yourself, po sikur se thatë vet, you can't talk about nuk mund të flasësh për gjërat në izolim. Gjërat nuk kanë të izoluar në kohë, ka gjithmonë një kontekst relevant, përshtatshëm. Por sikur se ju e thatë, është përdorur prej njerëzve në kundërshtim dhe në miratim që prej asaj kohe. Por ka ndodhur. Ka ndodhur. Ja u keni bërë të qartë doon që mos spekuloni më me atë që kam thënë? Me këta doon që kanë ju tha doon që e kanë përdorur pak. Mendoj se cili do politikan, diplomat, figurë publike duhet jeti kujdesshëm.
Disa njerëz më thonë që ndoshta secili ka stil të ndryshëm. Unë gjej që ajo që punon për mua, unë përpiqem të jem i hapur edhe i sinqert. Jam një diplomat karriere për 32 vitesh. Qartazi ka gjëra të caktuara që unë mendoj për cilat nuk mund të flas, ndoshta edhe në 5 pyetjet. Por kanë gjetur që veçanërisht me audiencën shqiptare ata vlerësojnë dikë që përpiqet sa më shumë të mundur që të jetë i hapur, të thotë atë që ai ose ajo po mendon me të vërtetë. Dhe mendoj që mund të ecësh në këtë vijë të hollë. Jo të dhunosh disa rregulla të caktuara të politikës, të diplomacisë, por të jesh i sinqert dhe drejt për drejt me njerëzit. Dhe unë ndjej dhe kam vërtet që ka persona që janë shumë mbështetës të mi të në Shqipëri. Dhe ata që janë mbështetës, dhe unë e vlerësoj shumë këtë, ata më kanë thënë që ne na pëlqen mënyra se si ti i thua gjërat dhe vazhdo të bësh atë që ti po bën. Sërish që për sa kohë ka pak prej këtyre personave ndoshta kjo është ajo gjë që unë do të vazhdoj të bëj. Ka ende celule anti-amerikane në Tiranë? Are there still anti-American? Apo ju keni ndryshuar ide? Mendoj që ka njerëz me agenda që janë më pak se transparente kudo. Në Shtetet e Bashkuara, këtu, kudo. Clear. Do doja t'ju pyesja, kur ju mbaron mandati në Shqipëri? Do ta ndiqni gjithë ciklin elektoral apo mundet të ketë një ndryshim në verë, në kulmin e tensionit të numërimit, pra do t'i përvishni ju mëngët, apo dikush tjetër që do ju zënësoj? Para se gjithashtë le të shpresojmë. Nëse do t'jetë nxehtë sigurisht, do duhet që të përfshirësh mëngët parësisht. Po le të shpresojmë që kjo nuk do të ndodhë për shkak që kjo do të ndodhë për shkak të asaj që do të zhvillohet në qendrat e numërimit të votave. Por bukuria e pozicionit tim si ambasador i Shtetet e Bashkuara në Shqipëri është se është një caktim, një emërim që vjen nga presidenti. E kam thënë dhe më përpara, po e them që unë jam në shërbim të presidentit. Dhe unë jam në një moshë tani ku pjesa më e madhe e karrierës sime, ose thuajse gjithë karriera ime është pas meje. Dhe unë pres me kënaqësi një ditë ku unë të bëj diçka që ndoshta nuk ka lidhje fare me atë që unë po bëj tani. Dhe pres që të jem këtu për të ardhmen e parashikueshme. Gjë e rëndësishme është që unë jam ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri tani. Dhe është një nder dhe privilegj që të shërbej Shtetet e Bashkuara të Amerikës, veçanërisht në një vend të mrekullueshëm si Shqipëria. Mr. Ambassador, faleminderit për ftesën e mirësjelljes. Nderuar shikues, ndoqët intervistën me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zotin Aleksandr Arvizu. Nga unë Ilir Babaramo, natën e mirë të gjithëve. Rishihemi të martën tjetër.